Këshilli Republikan për Sigurinë në Komunikacionin Rrugor me Këshilla për Vozitje të Sigurt në Kushte Dimërore. Shfrytëzoni pajisjet e obligueshme dimërore, kujdesuni për rregullsinë teknike të automjetit, ripi sigurisë gjithnjë le të jetë i lidhur, dilni nga shtëpia 10 minuta më herët që të keni kohë të ngroni automobilin, të shkrini xhamat ose të pastroni gomat nga bora dhe ngrica. Nëse keni mundësi, mbani karburant rezervë në rast se mbeteni në komunikacion. Vozitni në distancë më të madhe nga automjetet e tjera dhe shmangni lëvizje të ashpra dhe të papritura, thuhet në kumtesën e Këshillit Republikan për Sigurinë në Komunikacionin Rrugor. Nga atje bëjnë thirrje që të respektohet shpejtësia e vozitjes, veçanërisht në afërsi të vendkalimeve për këmbësor, shkolla dhe kopshte. Mos nxitoni dhe frenoni shpejt, pasi veprimet e tilla do të çojnë në rrëshitje. Frenoni më herët dhe mbani në mend se duhet të ulni frenat për të drejtuar dhe kthyer. Në kushtet e drejtimit të dimrit, distanca e frenimit është 50% më e gjatë se në kushte normale. Jini të durueshëm dhe parakaloni automjetet vetëm kur është e sigurt. Gjatë vozitjes, rekomandohet kontrolli lehtë i gazit. Në kushtet e dimrit, është më mirë të ndërroni shpejtësi më herët, pra të ndërroni shpejtësinë më të hershme. Në sipërfaqet e ngrira, rekomandohet shpejtësia e dytë. Njoftohuni për gjendjen e rrugëve. Njoftoj nga Këshilli Republikan për Sigurinë në Komunikacionin Rrugor. Shtojnë se është mirë që në automobil të keni një lopatë të vogël, pak rër, leck për fshirje, një fshesë të vogël për pastrim të borës nga xhamat, antifrizi, sprej kundër ngrirjes së xhamave dhe sprej për bravat. Në dimër gjithmonë mbani rezervuarin e mbushur, pa dallim nëse jeni bllokuar në rrëmujën e qytetit ose keni ndonjë aksident në rrugë. Sasia e mjaftueshme e karburanteve të rezervuar që do t'u asiguroj e cila do t'ju jetë e nevojshme që të arrini deri në destinacionin e dëshiruar. Këshillon Këshilli Republikan për Sigurinë në Komunikacionin Rrugor.